Ju përshëndesim miq të Super Sport, mirë se vini me pamjen nga Selmas Termasi ku Partizani dhe Teuta do të mbyllin në javën e 14 të kategorisë superiore, një sfidë vërtet shumë interesante, sepse Partizani kërkon të afrohet me zonën europiane, ndërkohë që në krahun tjetër Teuta kërkon pikë për dalë ndoshta nga një moment jo i mirë që po kalon. I kryesimi i brenda zonës, i largohet për çast me kokën pas kë gjuajt që shkon jashtë. E Latif Ise Bilani promovon me Majtën, pret Albano që pas vjen aksioni kë gjuajt dhe shkon në rjet. Realizon Teuta. Minuta e 19 është Tarik Çmajçanin. 0-1 në Selmas Termasi. E ky dedikimi Tarik Çmajçanin 0-1 befason skuadrën e Teutës. Në fakt po luan dhe mirë. Skuadra e Maganit disa raste po arritën dhe dominon të ndeshjen. Ishte Lorenz Strashi, arrin dashmang nga firë kundërshtarin e tij e kap sirën. Mirë i lart krosimin drejt zonës, kjo gjendje me kokë Finit mbi portën e Kastratit. Ky është rast i parë rrezikshëm në skuadrën e Partizanit në minutën e 22. Jasir Hasani. Pasim i mirë drejt Strashit e kontrollon Strashi përpas portierit dhe realizon Lorenz Strashi. Parazon Partizani, minuta e 23 pas një asisti të Jasir Hasanit, sërish Strashi gjen golin e katërt të këtij sezoni të Partizanit dhe parazon rezultatin 1-1. Kubata përpara, Strashi shikoni sa psi ka, mund provoj ta avancoj. Gjithin Lorenz Strashi është brenda zonës, kërkon pasim në krahun, pas kë gjuajtje, që shkon jashtë. Nga ana e Gerhard Promnit, Kalare, sërish Trashi, mirë kombinim me zyrtarët e Partizani, ka hapësirë Trashi, me krosimin brenda zonës, në pas, kjo gjuhet i shkon jashtë. Sa prani ka shkuar golit të avantajit Jasir Hasani. Trashi, dhe të krosimin, qëtë në pas, Promni, shkon jashtë e gjuhet i. E Gerhard Promnit, çfarë rasti? Fushë Roma, pra dhe gabim të Ibrahimit, është aprovojt dhe gjuajtje, shkoni jashtë. Shumë këtu provon në Hakaj, po pas, kë gjuajtje, e si në Hakajt, debjuan nga Alban Hoxha. Shkoni e kamarë një pinë kërën dhe majtë, Jasir Hasani, provon së kodrë Partizani, Jasir Hasani me këtë gjuajtje, pret Kastrati. Një në zonës vjekërësimi në qëndër, por Tomi largohet me kokë, gjithë se si një sistoni të Partizani, Krasniqi, shkon jashtë e gjuajtje. Egzim Krasniqi, minuta 8-18. Pizje mire, Gjigjuas. Në këtë pasim në kranë dhe majtë, vjena i krosim, drejtë zonë dhe pastë, 2-1, realizon Partizani, sekundën dhe fundit është aji, kapiteni Batha, që ka quar Tomi në rjetë, 2-1, për mështë të utën, nga 1-0, 2-1. Dhe pas këti goli ka përfunduar sfida, mbyllet me fitoren e Partizanit 2-1.